Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ky është edicioni informativ i orës 20:30 në Report Televizion. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Nga Tirana, presidenti francez tha për gazetare në Report Televizion se Franca ka lënë pezull çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën, sepse sipas Macron ajo nuk i ka qëndruar fjalës së dhënë. Kryeministri Edi Rama nga ana e tij u shpreh i qartë për këtë situatë të Kosovës. 5 vjet pas nënshkrimit të deklaratës së partneritetit strategjik nën praninë e presidentit Macron dhe kryeministrit Edi Rama, Shqipëria dhe Franca nënshkruan 4 marrëveshje. Fokusi vjet tek ekonomia, bashkëpunimi policor dhe kultura. Prokuroria e posaçme po përpiqet të lokalizojë ish-zëvendës kryeministrin Arben Ametaj me qëllim arrestimin e tij për çështjen e inceneratorëve dhe privatizimin e ish-kompanisë shtetërore Buka. Hetuesit i kanë kërkuar kompanisë Meta të dhëna për shtetin nga i cili Ametaj hyn në Facebook kur poston reagimet në rrjetet sociale. Gjykata e posaçme vendos mas të rearresti për Ramazan Rajën me akuzën e trafiku ndërkombëtar të drogës. Nipi ish deputetit Partisë Socialiste në Kruj, burgosur për atentatin ndaj Arjan Dojës. Dyshohet se trafikojnë Bashkimin Evropian mbi 200 kg kokainë në vitet 2020-2021 bashkë me persona të tjerë. Prej 2 vitesh 450 nxënës të fshatit të Rajcë në Përrenja se zhvillon mësimin në lokal pasi shkollën e Shembi Tërmeti. Ata kanë bojkotuar mësimin pasi Bashkia Përrenjasi dhe Ministria Arsimit nuk marrin përsi për financimin e shkollës së re. OKB deklarui se evakuimi 1.1 milion palestinezëve nga Gaza mund të konsiderohet dhunimi së drejtës ndërkombëtare pasi Izraeli si fuqi pushtuese. Duhet të siguroj akomodimin për personat e zhvendosur, por kjo si pas OKB-s nuk kanë ndodhur. Në Air Albania, Shqipëria luan miqësoren kundër Bullgarisë, ekipi Kuqezi është duke fituar 2-0 me gola të Qazim Laçi dhe Ernest Muçit, ndërkohë që duhet veçuar fakti se loja e lojtarëve të kombëtarës është shumë e mirë. Në këtë ndeshje Silvinho i dha shansin talenteve që nuk gjeten hapësira ndaj ndeshjes me Çekin.